E pritën të gjithë drejtuesit lokal dhe nënpunësit e institucioneve që drejtohen prej tyre pasi kishte një mesazh të qartë që i referoi zgjedhjeve vendore të 21 qershorit. Kreu i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta do të rikujtonte strukturave dhe drejtuesve politik në Lezhë se vazhdimsinë e ndryshimeve mundsojnë qytetarët, ndaj Lëvizja Socialiste për Integrim duhet të jetë motori i bashkëpunimit si me qytetarët, ashtu edhe me aleatët e koalicionin e Partisë Socialiste. Dhe ne, Lëvizja Socialiste për Integrim, duhet dhe kemi përgjegjësinë për të qenë motori i bashkëpunimit, jo vetëm me Partinë Socialiste, forcën kryesore të koalicionit tonë të Aleancës për Shqipërinë Evropiane, jo vetëm me gjithë forcat e tjera të këtij koalicioni, por edhe me gjithë qytetarët lezhjanë. Në hapje të fushatës parazgjedhore, kreu i Lëvizjes Socialiste për Integrim Meta ka bërë të ditur se projekte transformuese të Lezhës do të vijojnë, gjë e cila do të përmirësojë jetën e qytetarëve dhe imazhin e tij përballë turistëve. Sipas Metës, Lezhë e meriton këtë vëmendje, pasi këtë fat ja ka dhënë dhe vetë historia e vendit. Duhen krijuar të gjitha mundësitë që kjo rinit mos e shohë më të ardhmen përmes emigrimit. Projekti madhor për zgjidhjen e problemit të ujit pishëm, për Lezhën, për Baldrenin dhe për shumë zona të tjera.